Wow! Sa dhurata të lezetshme! Ngjyra ime e preferuar është bluja dhe mora një ëmbëlsirë blu. Unë kam ushqim të kuq, nuk dua ushqim foshnjash. I kam qejf kokoshkat, nuk kam provuar kurrë të gjelbra më parë. Vajza, unë dua t'ia filloj. Hmm, le ta shohim. Kjo pije të jep energji. Oh, tani ndihem shumë e fortë. Le të vrapojmë rreth gjithë globit. Oh, palestër! Mund të bëj gjithçka këtu. Çfarë ka tjetër? Uh, mos më shiko. Vë bast se mund të të ngre. Ha! Ndihmë! Oh, Zot i madh! Çfarë dite e çuditshme? E po, u ktheva vajza. Radha juaj. Hmm. Le ta provojmë. Çfarë? Panxhar dhe domate? Ndryshova mendje. Më lër të të ndihmoj, Nikol. Hape gojën. Aeroplani po fluturon për të të vizituar. A? Ugh, nuk më pëlqen fare kjo shije. Hiu. E po, është radha jote. Hmm. hmm. Prit një minutë. Shiko syzet e mia 3D. I do këto? Faleminderit. Tani mund të shikojmë filma dhe të hamë kokoshka. Hej! Oh! Sidoqoftë! Këto kokoshka janë të gjelbra, kështu që janë të miat. Prit! Nuk po e kuptoj! E po, kjo ishte argëtuese. Oh, Nikol! Çfarë kanë buzët dhe veshët e tu? Çfarë? Oh, buzët e mia! Veshët e mi! E po, këto janë disa mrekulli. Kam veshë aq qesharakë! Vajza mjaft më! Oh, dhurata të reja! E dashuroj këtë çamçakëz. Nuk ka mundësi! Një pjatë e tërë me burger! Mendoj se duhet të kem kujdes me këtë. Unë dua të shkoj e para. Dua shumë t'i provoj këta burger të kuq. Vë bast se mund t'i ha për gjysmë minuti. E po, le ta bëjmë këtë. E shijshme! I fundit! Ura! Funksionoi! Hmm? Jo! Oh, baba! Sidoqoftë, mendoj se kam një lizatë atje brenda. E gjeta! Shpresoj të jetë e shijshme. Wow! Më pëlqen! Mendi, fillo me ëmbëlsirën tënde. Me kënaqësi. Ky çamçakëz është i ëmbël. E dija. Mmm, e shijshme. Oh, dhe fotoja është shumë e lezetshme. Do të doja të takoja dashurinë time. Princi i kaltër, përshëndetje. Oh, Lili! E po, sfida u pranua. Do t'ju tregoj unë tani. Oh, bobo! Ups. Uh, një gabim. Le ta ndihmojmë. Uh, jam gjallë. Flisni, çfarë kanë hundët tuaja? Oh, no! Mirë, mirë! Wow! Kjo është shumë e lezetshme! Unë kam karamele gome! Dhe unë kam çamçakëz! Wait a second. E po! Kush do t'ia fillojë i pari? Mendoj se unë! What? Oh, prit! Kjo është e kuqe, që do të thotë se është e imja. Oh, çfarë dështimi? Hej, vajza! Ajo është blu që do të thotë se është e imja. E po, më kanë mbetur vetëm topat e lëngut. Hmm. Bingo! Prit një minutë. minutë. Unë ende mund ta shijoj. Wow! Ato kërcejnë aq bukur! Më pëlqeu shumë! Radha jote, Nicole! Le ta shohim! Nice. Oh, mendoj se do të jetë shumë më e shijshme me shurup. Le ta provojmë. Oh, nuk e mendoja se mund të ishin aq të tharta. Mandy, ha tënden. Bingo. E po, duket si pastë dhëmbësh. Koha për të larë dhëmbët. Ja ku jemi. What? Çfarë po bën? Oh, dhëmbët e mi janë blu tani. Prit, mendoj se e ngatërrova pastën e dhëmbëve me çamçakës megjithatë. Wow! A e patë atë flluskë? Qafa ime! Çfarë duhet të bëjmë tani? Come on! Oh! Prit! Unë kam një vezë Kinder Surprise! Pica e kuqe, e mrekullueshme! Nuk po e kuptoj. Pse mora një buton? E po, mendoje për momentin, mezi po pres të provoj Kinderin tim. Pyet veten se çfarë lloj lodre fshihet brenda. Nga rruga, çokollata blu ka shije boronice. Është aq e shijshme dhe aq e lezetshme. E shijshme. O jo, një buburec? Jo! Kjo është qesharake. Përshëndetje të gjithëve. Si po ja çoni? O jo! Prit! Oh, çfarë ndodhi? Një buburec në kuzhinë? Jam rrugës. Gjyshe, na shpëto! Po, një shapë do të jetë e mjaftueshme. Ha! Largohu! Faleminderit, gjyshe. Shihemi më vonë. Goodbye. Mirupafshim. Uh, duhet të ha picë tani. Oh. Dhe kam një ide të shkëlqyer për këtë. Po, sikur të bëjmë një pjesë të madhe nga shtresa të ndryshme. Wow. A mendoni se do të ketë shije më të mirë atëherë? Mmm, e pabesueshme! Wow! Kjo është e lezetshme! Come on. E po, le ta shohim. Është radha ime tani. Mmm, ky buton është i çuditshëm. Oh, wow. Përshëndetje, a e shtype butonin? Kam një surprizë për ty. Akullore super e pazakontë. Kujdes, ka një sekret. Çfarë? Çfarë do të thotë kjo? Është pak e frikshme! Duhet t'ia kishit parë fytyrën, është shumë qesharake. Kjo është e mrekullueshme! Është aq e thartë. Oh, duart e mia po ndriçojnë tani. Oh, është aq e ndritshme. Çfarë është kjo? Oh my god. Mendoj se kam super fuqi tani. Oh. Vajza, po ju? Wait a second. 3, 2, 1 3, 2, 1 Nope. Hej! Oh! Interesante, një unazë. Unë kam një shalqi! Juhu! Le ta shohim! Hmm. Hey. Kush do të jetë i pari? Gur, letër, gërshirë? Yeah. Oh, po, unë jam e para. E po, unë mora një lizatë në formën e një unaze. Është aq e mrekullueshme, shkëlqyeshëm. Oh, e mrekullueshme. Çfarë? Sidoqoftë. Le ta provojmë. Mmm, sa e ëmbël. Është thjesht e mrekullueshme. Edhe e ëmbël, edhe e thartë në të njëjtën kohë. Është koha që unë të shijoj xhelatinën time të shalqirit. Duket aq e lezetshme. Jam absolutisht e emocionuar. Yummy. Je shumë me fat. Hmm. Nuk do t'i ha farat megjithatë. Oh, Nicole! Kujdes! Hej, më vjen keq. Lili, ti ke ushqimin tënd. Okej. Oh. Le ta shohim. Mmm, mendoj se është një patatine e pazakontë. Shpresoj të jetë shumë e shijshme. Mmm, mirë, prit. Oh, zot i madh! Më shpëtoni! Qetësohu, unë kam një fshesë me korrent. Ura! Të pesë mik, jemi të mrekullueshëm. Çfarë lehtësimi! Prit! Kemi ndryshuar plotësisht ngjyrat. Jemi shumë qesharakë. Oh, po! Faleminderit të gjithëve që pëlqejnë dhe regjistrohen në kanalin tonë. Shihemi së shpejti, miq. Mirupafshim!